A më shëgjë të perda? 60... Thanks, Bill. 69 qenë kemi këtu. Mirë. Nëse ka deputet në bufej, lajmërojmë që po hymë në proces votimit, i thrasim që të në bashkohen. Hajde, ajna gati. Shaja zanin ato, më së këshështë s'kena titra. Ok. Gati, apo? Gati. Gjok. Mirë, përgatitoni për votim. Ok. Krejtë në sala, apo? A një gati me votu? Kush është për projekt ligji në fjallë? Kuvendi e miratëm në parim projekt ligjin për shëndetin, riprodhues dhe fertilizimin. Jo, 60 qenë kanë, nuk pas ka kvorum, faktikisht. Qysh? Në të vërtit, mazhoranca më thonë që është 61 janë, mirë po, ndoshta dikush nuk... A, një deputet nuk mori pjesë as abstenim as kundër. Aha, kjo është arsye pse. Mirë. A, okej. Perfekt. Urna? Këtu ofër me e dhe Gramosi s'ka morën pjesë në votim, por ka dhe deputet tjerë që s'ka morën pjesë në votim. Hajde votojnë edhe njëherë. Kush është për këtë projekt ligj? Kush abstenon për këtë projekt ligj? Qërë ma duden të angazhu? Mi një votat se mësë pinjen nga bëjmë të atë kuvendit e na i qysh për kalën ligje. Qërë, 8 veta, 9, 10. Super. Ky projekt ligje i bartët seancës sëri. Dramë kuvendit Kosovës dështoj të amiraton të ligjin i cili do të garanton të grave të lindin fëmi pa bura. Kjo fjallin e shëshin Kosovare, cila endër nuk është të mësuar të flasë për këtë tema, do t'inglën të si kiamet. Që përfasusi i këtyre kiametit, që shë spjegan? Parimisht, mendoj që duhet të rishikohet këj leq, këj projekt leq i propozuar nga ministri, përshkak që cënon familjen cëllën neve, ose të pakten unë personalisht besoj dhe angazhohem për mbrojtjen e vlerave të soj, në njënin prej neneve ku këtu sharohet e drejta e fertilizimit u jepet edhe vajzave të pamartuara. Normalisht, që që në mësumi po, të gjithë këj grupi që ka votu edhe kondër kodet civil, që të shvotoj kondër të drejtës e grave për me u banana pa e pas nevojnë e një burri, e përdolin një arsëtim të njëjtë. Kjo është mendimi im, këto janë bindit e mija, kështu mendoj unë, kështu e kalën Zotin. Të trijat nuk vlejnë asë një, mendimi jëtë është për shtëpin tënde, në jetën tënde private, bindja jote është për jetën tënde, besimi jëtë në Zot është besimit personal të jetë deputet e Republikës e Kosovës, që e mbronë Kushtetutën e Republikës e Kosovës. Është e drejt, natyrisht, që edhe me propozu gjona tila, por është shumë e drejt edhe imja si deputet kundërshtoj edhe të paraqes vlera tjera cilat unë i mendoj që janë si vlera. Natyrisht që ashtu siç nuk kemi të drejt askush të jandalojmë askujt bëhet nën, as fëmive nuk kemi të drejt të jandalojmë të kenë bobë. Pas këti fjalimi, në foltore dul nënkretarja e Kuvendit të Kosovës, Aranda Bukijevci, e sila vendosi me nda një eksperiencë personale të saj, që gjithashtu shkaktoj një debat nacional. Që shka tha Aranda? Në aspektin e kur i regulojmë gjana, dhe më thonë, në shoqërinë tonë, sa e lehtë është që vendimet të merren për ta determinu ne si gra qysh vendosim ta jetojmë jetën tonë. Për deri sa nuk e kam pas mundësin të jem në lidhje, apo të jem në lidhje martesore, ose qëfar do formet të tjetër, kam dash me u ba nanë. Edhe unë duna me qene limitume, në basë të asaj që e the, vetëm pse një shoqëni me ndonë që një norm duhet me qenë në një form të caktume. Edhe për deri sonë, kam dash me u ba nanë, për mu ka qenë me rëndësi, qëfar ka ofru shkenca për më mundësu qatë të drejtë.
E jo më ma determinu një burë, që në duna do e mos me pas një burë me të cilin martohem, për me pas mundësin me u ba nonë. Kjo nuk është përçarja vetëme që ka ndodhur në revizim e të vendosje gjatyre dy viteve. Në fakt, është një përçarje e re me njës të njëjtë, me fraksionet të njëjta, me grupacionet të njëjta kundër njëra tjetrës. Më saksisht, bëhet fjalë për temat të cilat revizia e vendosjes nuk mund të çojë kurse se përpara, edhe që garantojnë lirinë dhe të drejtat e barabarta për secilin. Arsyeja janë deputetët të cilët në anë vetëvendosjes që kanë konkuruar me planin e vetëvendosjes, kanë vendosur të dalin nga e plan dhe të mbrojnë të tjera parime, të tjera qëndrime, të tjera besime. Natyres familjes edhe asaj që ka kriju Zot. As fëmijëve nuk kemi të drejtë e ndalojmë të kenë babë. Qysh me u përjashtu baba prej konfiguracionit të prindërve? Qysh pa babë? A mundet një fëmi pa baba? Mundet një gru me u bë nan pa babë. Një burë nuk mundet me u bë babë pa e pas një gru. Ka që shumë e thjeshtë që të fillojnë dhe përfundojnë mua veti. Sinqerisht po më që di dhe më thonë që po bim në një debat të tillë, në një pik të tillë, ku i cënohet e drejta një gruaje pse ne mendojmë që vlerat shoqënore e familjare jenë me një formë apo tjetërën. Nuk mund të krijojmë ligje, të marrim rregulla ku gruaja duhet të kufizohet në çdo aspekt, se kjo po bëhen edhe tjera debate në aspektin global, ndërsa kur vjen puna te përgjegjësia e burrave është zero. As nuk është e rregulluar me ligj, po as në shoqëni, as në vlerat e familjes nuk merret si përgjegjësi, domethënë kjo pjesë. Këta propozojnë politikat e majta, këta pengojnë politikat e majta me asytime të farajte të djathtës ekstreme. Që në kolegi jemi po thotë që as nashta nuk e din që është çfarë farajti, po vetë epi përdorin. Nuk e di çfarë çeveri e kanë pas. Kush kemi më të funksionojë?